الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ بإذن الله تعالى بدراسة متن مختصر يسمى متن الأصول الثلاثة. Në Allahu të azogjel, labdia i të kanë Allahot, faqe dhe shpëtimi të unë bitë dërguaj ti Muhammedin sër Allahisën. Do t'ja filloj me lejën Allahot shpjegimin e tri parimeve. Qabla an nabda bi sharah hadha al matn nasal an as'ila khamsa. Para se t'ja fillojmë shpjegimin e këtij teksti, do t'i bëjmë 5 pyetje. Limadha nadrus at-tauhid? Pse e mësojmë tauhidin, njohshmërinë e Allahut? Law sa'alna sa'il wa qala limadha nadrus at-tauhid? Nëse do të na pyetë ndonjë pyet pse e mësojmë ne tauhidin? La'anna haqqa Allah al-abid. Do t'i përgjigjeshmi, nga se aja është e drejta Allahut mbi robërit e tij. La yaqbal Allah subhanahu wa ta'ala ay amal illa bit tauhid. E dyta, Allah nuk e pranon asnjë vepër përveç me tauhid. La yadkhul al-janna illa muwahhid. Nuk hyn në xhenet përveç njësuesi. Istiqrar al-amn. Njeriu përmes tauhidit e arrin sigurinë dhe paqen. Takthir al-hasanat. Pastra shumimi i të mirave dhe veprave të hajrit. Takfir as-sayiat. Mbulimi i të këqijave dhe të mëta. Khuliqna li nuhid Allah subhanahu wa ta'ala. Jemi krijuar pikërisht për këtë çështje. Da'wat al-anbiya wa rusul alayhim as-salatu was-salam wa tba'a min ba'dihim. Kjo ishte thirrja e gjithë profetëve dhe të dërguarve. Nahnu bi haja li at-tauhid akthar min hajatina li at-ta'am wash-sharab. Ne jemi më të nevojshëm për tauhid sesa për ushqimin tonë dhe për pijen tonë. Thumma qad yas'al sa'il ay wahid minna yaqul hal anta muwahhid? Pastaj, sesili prej nash mund ta pyet njëri tjetrin, a jemi ne vërtet njësues? Të kul naam, ana muahid. Ti thua, po, unë jam muahid, unë jam njësues. Ja kul ma hua të tëuhid, alladhi aujib Allah alaik, alladhi të dëi. Pastaj mund të thejme, qëfar është taj tëuhidi që Allah ma ka obligu dhe që ne po e pretendojmë atë? Fa idha arafa të tëuhid, wa arrafa të tëuhid, billadhi gjaa bihin nëbi a.s. Hadha ma'na në muahid. Nëse e një tauhidin dhe e shprej terminologjin ashtu me, si që ka orën me të i dërguarit sallallajsim, atëherë kja në të kuptan që ajë realisht është një sus. O edhe lem jarif e tauhid, o kalla adri ma ho të tauhid, ha dhe ma'na në nukadhi fi qauli anë hum wahid. Nëse nuk din me shpjegu tauhidin, se shfar është tauhidin, atëherë ajë vetëm, kja është vetëm pretendin, dhe ajë nuk është i vërtet në thënjë ati. Naam, o këdharik nësalu, hal anta mushrik? Kurse nëse e pyesëm, a jeti i dhujtarë që i bëndë shirkë Allahot? Ja kull, a rrëndhu billë, anë lësë të mushrik, anë muahid. A i gjithësësi do të thëtë, unë asësi, nuk jam i dhujtarë, unë e adhrejve të malë. Tajb, ma hua shirkë hadhe, lëdhi harram Allah alik, a'dham në të hrim kun muhar, halë të arifu? Pas të e pyesëm, që farë është shirkë, cilin e ka ndaluar Allah më shumë se gjdo gjë, a e njëhti atë? E dhe ka la i arif është shirkë, në kull, la'allak waqa, është shirkë al-akbar, unë të rathë dri. Nëse ai nuk din të e përgjigjen, i thejmë ndoshta ti ke rënë në shirk duke mos e ditë fare, nga se nuk po e din çfarë është shirku. Fat tauhid aujib al wajibat wa aham ilm min al ulum, la bud yabda bihi al insan. Tauhidi është obligimi më i madh dhe është gjë më e rëndësishme që patjetër njeriu do t'ia fillojë me të fillimisht. Wallahu a'lam. Allahu e din më së miri.